Mirëmbrëma të nderuar dëgjues të Radio Televizorit të Zëri Liri. Jemi me ju sot e martë datën 25/10/2025. Pranë mikrofonit si donat moderatorja juaj Lule Shabani nga studio qendrore këtu në Gjermani. Kemi kënaqësinë të ju mirëpresim në bashkëpunim të emisionit të natës, ku sonte kemi edhe në temë, mund të bëni pjesë telefonata apo edhe e shkrimeve të juaja në numrin tim kontaktues të pandryshuar të Viberit në +383 4815090. Shpresoj se keni kaluar një ditë e bukur, shpresoj se të gjithë jeni shëndoshë mirë me familjet e juaja. Zoti ju rujt, Zoti ju bekoft, kudo që jeni, kudo që punoni dhe jetoni. Faleminderit shumë si çdo herë që jeni bashkë me mua këtu, si çdo natë që jemi drejt për drejt nga studio qendrore këtu në Gjermani. Ju kisha thënë të bëni sa më shumë shpërndarje në faqes tonë të Facebookit që të dhem hapësirë edhe dëgjuesve tjerë të jenë pjesë e emisioneve tona të natës. Pra pas pak do të bëj edhe temën publike që kemi zgjedhur pikërisht për të bashkë biseduar sonte. E unë do shkoj para se të hap edhe numrin e telefonit, pas pak do të jetë edhe Viberi në dispozicion dhe do të marr telefonatat apo do të lexoj shkrimet që ju dëshkruni ato. Por s'pari do shkoj t'i përshëndes dëgjuesit që janë të kyqur këto në live stream dhe po na përshëndetin. Përshëndetja e parë sonte na vjen pikërisht nga Nexhmia Xhemali ku na përshëndet dhe na shkruan përshëndetje Lule Shabani, përshëndetje dëgjuese, respekt, kaloni bukur. Faleminderit të nderuara Nexhmia dhe ne të përshëndesim mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju familjarisht. Po ashtu na shkruan administratori Radio Zëri të Lirë Avni Qerimi. Përshëndetje staf drejtues i Radio Zëri të Lirë bashkë me yllën e moderim me pronare Lule Shabanin, mbrëmje të bukur me dëgjuesit besnik, Zoti ju bekoft, respekt pafund. Faleminderit shumë Avni Qerimi, edhe ne të përshëndesim familjarisht duke të uruar mbrëmje të bukur dhe arktim të mirë, po ashtu një falënderim i veçantë shkon për kontributin që jep për dëgjuesit tanë. Faleminderit shumë. Na përshëndet edhe Meteo Katalina nga Shkodra bukur dhe na shkruan Rrytyv Zëri Lirë me mbrëma nga Shkodra me moderatoren yllën e moderimit Lule Shabani, stafin dhe gjithë dëgjuesit, arktim të bukur, respekt për të gjithë nga një kafe. Faleminderit e dashura Meteo Katalina dhe ne të përshëndesim atje në Shkodrën e bukur dhe të falenderojmë si çdo herë që je bashkë me ne. Respekt, nder, kënaqësi, shëndet, bereqet edhe për kafet, respekt pafund. Na shkruan Ismail Rexha. Përshëndetje Rrytyv Zëri Lirë, përshëndetje drejtoresh Lule Shabani, përshëndetje staf dhe ju dëgjues të kësaj shtëpie të madhe. Shpresoj të kaloni një mbrëmje të bukur, respekt. Faleminderit shumë Ismail Rexha dhe ne të përshëndesim familjarisht, urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Faleminderit shumë, respekt. Na shkruan Ejup Aferdita Haxhi Ajdinaj. Përshëndetje për të gjithë ju, faleminderit shumë Aferdita Ejup, dhe të bashku jeni, respekt, faleminderit shumë nga ona jon, arktim të bukur në vazhdim me emisionin ton. Fatmir Rafuna bukur, faleminderit shumë, gjithmonë qofsh mirë, respekt. Ram Isakaj, mirëmbrëma Lule Shabani, respekt, faleminderit shumë Ram Isakaj, mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve. Na shkruan Adnan Bajrush Berisha, kaloni sa më mirë, ju përshëndes përzemërsisht. Faleminderit i nderuari Adnan Bajrush Berisha dhe ne të përshëndesim përzemërsisht familjarisht dhe të urojna mbrëmje të bukur dhe artim të mirë në vazhdim. Na shkruan Ahmed Zeqiri, përshëndetje Radio Zëri Lirë dhe ju dëgjues ju uroj mbrëmje të mirë. Faleminderit i nderuari Ahmed Zeqiraj, edhe ne të përshëndesim familjarisht, mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju. Respekt nga ona jon. Sabri Ashari, përshëndetje Lule, përshëndetje dëgjues, respekt. Faleminderit i nderuari Sabri Ashari, respekt edhe nga ona jon.
Po ashtu një përshëndetje na vjen si çdo herë nga dëgjuesi jon nga Minheni Vilsan Prena, Lule Shabani, përshëndetje nga vendi i punës, ju dhe gjithë dëgjuesit e juaj. Faleminderit shumë Vilsan Prena, edhe ne të përshëndesim familjarisht mbrëmje të bukur të mirë, po ashtu punë të palodhshme dhe artim bukur me emisionin tonë. Një përshëndetje na vjen pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Likovësit, ku na përshëndet Shaq Rota, përshëndetje Lule, faleminderit shumë Shaq, edhe unë të përshëndes familjarisht, të falenderoj si çdo herë që je bashkë me neve. Përshëndetje e radhës pikërisht na vjen nga Gjermania, nga dëgjuesi jon dhe vendasi Cen Lausha. Përshëndetje mi mbrëma gjithë dëgjuesit të shtëpisë së madhe Radio Zëri Lirë me moderatore Lule Shabanin, ju uroj dëgjim të këndshëm, respekt. Faleminderit shumë vendasit Cen Lausha dhe ne të përshëndesim familjarisht mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju, respekt nga ana jonë. Na shkruan Aurora, përshëndetje Lule Shabani Zemrush, respekt kaleni bukur dhe ju ndëgjues të rrytëvizarit e lirë. Faleminderit shumë Aurora, gjithashtu mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju zemër, argtim të bukur, faleminderit për kafe, faleminderit si çdo herë që je bashkë me neve. Nga Presheva na vjen përshëndetje e radhës pikërisht nga dëgjuesi jonë Fehmi Jahiu. Mi mbrëma drejtoresh e moderatore e kësaj shtëpie të madhe e cila mbulon gjithë botën ku ka shqiptar. Pra, kjo është Radio Zëri Lirë. Përshëndetje nga Presheva, ku dhe nga njëherë bojnë shpërndarje në 4 anët, gjithë nga një shpërndarje në Presheva ka shkru. Faleminderit shumë Fehmi Aiv dhe ne të përshëndesim ty familjarisht atje në Preshev, gjithë shqiptarët në Preshev, Bujanovc dhe Medveq. Faleminderit edhe për shpërndarjen, faleminderit shumë, respekt si çdo herë shkruan këtë komente dhe shumë komente që dëgjuesit tanë të bëjnë sa më shumë shpërndarjen e faqes tonë të Facebookit. Shkruan prap Ismail Rexha, përshëndetje për të gjithë dëgjuesit që gjenden në live stream, shpresoj të kaloni një mbrëmje të bukur me moderatore Lule Shabani, respekt. Faleminderit shumë nderuari Ismail Rexha, respekt edhe nga ana jonë. Selami Malsiu, mi mbrëma përshëndetje, faleminderit shumë, selam, më falni, selam. Edhe ne të përshëndesim, faleminderit shumë. Na përshëndet Likova, përshëndetje nga Likova, faleminderit shumë agim edhe ne të përshëndesim atje në Likovë të Ilirides sonë të dashur, respekt pa fund. Regina Lala, mi mbrëma të gjithëve me zemër, faleminderit shumë Regina edhe ne të përshëndesim mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju. Etle Vasura, përshëndetje respekt për të gjithë juve diaspor kudo që jeni, Zoti ju ruajt familjarisht të gjithëve. Faleminderit shumë nderuar apo nderuar, të uroj mirëseardhje, gjithë mirat për të gjithë mërgjimtarët tanë, po ashtu edhe ata që jetojnë në vendlindje. Janus Guri, përshëndetje nga Amerika Zonjë, faleminderit shumë Janus Guri, të përshëndesim atje në Amerikën e lartë, të rojna mirëseardhje në mesin tonë dhe të falenderojna nga zemra, respekt pa fund. Nikolin Doda, ju përshëndes Nikolin Doda, faleminderit shumë Nikolin edhe ne të përshëndesim nderuar mbrëmje të bukur të mirë, faleminderit shumë. Një përshëndetje na vjen edhe nga Gzim Mehmeti, përshëndetje nga Mitrovica të gjithëve mbrëmje të bukur. Faleminderit shumë nderuari Gzim Mehmeti, mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju atje në Mitrovicë. Bekim Shabani, mi mbrëma përshëndetje, faleminderit shumë Bekim, mbrëmje të bukur të mirë edhe për juve. Meti ASL, mi mbrëma ju përshëndes dhe ju uroj një mbrëmje të mrekullueshme nga Franca. Meti, faleminderit shumë, mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju, faleminderit shumë, respekt. Islam Vushtria, përshëndetje për të gjithë, faleminderit shumë Islam, edhe ne të përshëndesim, mbrëmje të bukur të mirë. Bekim Shabani, respekt për ju, faleminderit nderuar, gjithashtu edhe nga ana jonë, respekt. Ismet Shala, përshëndetje staf e Radio Zëri Lirë dhe gjithë dëgjuesit mbrëmje të bukur, faleminderit shumë Ismet, mbrëmje të bukur të mirë edhe për ju.
kujtim së Mandjuka, mi mbrëma Radio Zërilie, përshëndetje për të gjithë ndëgjuesit, faleminderit shumë kujtim, mbrëmje të bukur e të mirë edhe për juve. Në shkruan administratori Radio Zërit e Lirë, ju uroj mirëseardhje të dëgjuesve të ri, shpresoj se do kalojmë bukur respekt. Faleminderit shumë administratori radios Avni Qerimi e respekt pafund. Një përshëndetje na vjen pikërisht nga Barileva heroike ku na shkruan Enver Fazliv. Lule Shabani, komplimente për ju, jeni shqiponi rëzale, Allahu ju bekoft me tërë familjen, jeni nën, një zoni dhe një zemër qeliku, i përshëndes në dëgjuesit dhe telefonuesit e respekt për të gjithë. Faleminderit shumë Bacenver, mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju atje në Barileven heroike, gjithashtu të uroj punë të palodhshme në vazhdim dhe arktim të bukur me emisionin tonë. Në shkruan Hamide Osmani, mi mbrëma bukuroshe Lule Shabani, ju përshëndes ty dhe gjithë stafin e ndëgjuesit të tua. Kaloni një mbrëmje sa më të bukur, falenderit shumë Hamide dashur, edhe unë të përshëndes të falenderoj mbrëmje të bukurit mirë edhe për ju. Përshëndetja radhës pikërisht na vjen nga Voshtria, nga Avdullahu, ku na shkruan mirë mbrëma oj Lulen nga Voshtria. Falenderit shumë Avdullah, dhe ne të përshëndesim atje në Voshtri dhe të urojmë mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Po ashtu na shkruan Isak Kastrati, përshëndetje për të gjithë respekt, faleminderit Isak, mbrëmje të bukurit mirë edhe për juve, gjithashtu e përshëndesim edhe Adifete Ajdarin, që tashmë është bashkë me ne, duke ju uruar mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Të nderuar dëgjues, pra edhe një herë ju përshëndes të gjithë ju që keni shkruar, nëse kom harru dika, unë i kërkoj falje, por jeni të përshëndetur nga unë, moderatoria juaj Lule Shabani dhe stafi i Radio Zërit Lirë. Po ashtu i përshëndes të gjithë ata që janë duke na shiquar dhe nuk kanë shkruar, të gjithë ata që janë duke na ndjekur edhe mas perde, kështu që shkoj me emisionin duke shpresuar se po kaloni bukur. Pra të dashur dëgjues që shetseka edhe më herët, sante e kam marrë një temë, shpresoj se do t'ju pëlqen. Para se të shkoj me temën, unë të përshëndes edhe një herë Adifeten, ku shkruan përshëndetje Lule Zemër dhe ju dëgjues. Faleminderit Zemër Adifete. Qerim Bibaj, përshëndetje me mbrëma e nderuara Lule Shabanin nga Tirana. Qerim Bibaj, përshëndetje atje në Tiranë, familjarisht dhe të uroj mbrëmje të bukur dhe artim të mirë. Arben Gashi ju përshëndes, i bëfsh 100 vjet edhe pse se ki ditëlindjen një këngë. Faleminderit shumë Arben Gashi, respekt nga ana ime, inshallah Zoti i ruan të gjithë shqiptarët kudo që janë, i bafshin 100 vjet lumtura e të gëzuar me familjet e veta gjithkohë, pra kështu që unë të falenderoj shumë. Pra të dashur dëgjues, tema për sonte është kjo. A është gabim të tregohesh gjithmonë i drejt apo i sinqert? Numri është +383 481 509 ku mund të na telefononi, ku mund të na shkruani, pse jo të bashkëbisedojmë, nëse nuk dëshironi të bëheni pjesë e temës, kemi çka të flitet, mund të bashkëbisedojmë çfarë ju të dëshironi. Kështu që unë shumë rrallë po marr tema, se me të vërtetë dëgjuesit kur po telefonojnë edhe po hapin tema shumë të bukura që sot po na prekupojnë të gjithëve. Shkoj me këtë pikë muzikore dhe nuk po shkoj me pikë muzikore, por pe marr telefonatën e parë për sonte. Pra, e kemi telefonatën e parë për sonte. Alo, përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se na erdhe Fehmi. Mirë mbrëma, do t'ja marr rendi sonte shaqës edhe Isakit, e gjithë të dërgoj unë mirë bon nëse prompt komet bërsh, po me të vërtetë, kur ndosha të thirrit i po të mësafir, kështu që të kërkoj falje, Fehmi. Po ja hina edhe prompt tone, ama këshesha u pa të bo vonë veç. Se u kuqa edhe një herë, ma sa ndejt, mëse i përcova, i përcilsa. Me gjithë se ma ishte ndorë qështu për para, ato pëgjim ma bet, njëra mëne s'pujsha pa i ledzu. Mirë mbrëma me spari. Mirë se na erdhe. Ju përshëndes, ju uroj një punë të marrë, të kaloni me këto dëgjues të rregullshëm që jep. Dhe e pati një temë do këtë.
Po, tema ke është gabim të treguesh gjithmonë i drejt apo i sinqert. Çka mendoni ju Femi? Ja, nuk është gabim të tregosh i drejt. Nuk është gabim sipas teje. Gjithmonë ja vlen t'ishe i drejt. Vlerësoj njerëz. Po drejtësia, se me gjithse gjithmonë hekin ato që janë drejt. Është e vërtet. Amo ishe i drejt e të tregosh i drejt, ajo është të shqiptarët e ne, gjithmonë nuk konë edhe të tjetë. Pra nuk konë, veç thush, jam i drejt e kërkon hiç. Kjo i vjen njëjtë. Sukur ata që shkojnë në xhami unë i këshiri, ati ka tëri. Ata dikush shkon veç më kalltu, ati me pa dikush sa është dikush i drejt. Jo, nuk ka drejt. Ka tëri. Mira më t'jesh i drejt, ka shumë duhesh vepra me bojë për më tregu vetëm se je i drejt. Mira më dikush, kështu e ka, i punon goja, i punon di me heshuat drejtësien e jese që i drejt, bajag i duhet fund. Bajag i duhet me kaldu me vepra, jo veç me fjallë. Ka shumë njerëz ta bojnë me goja, mo në zemër jo ndryshe. Ta bojnë me gojë rrafsh, po menon, a? Rrafsh, ata për mua nuk lejnë, ata nuk janë drejt. Atë ka ndodhur ty, Fehmi, personalisht duke të tregu i drejt dhe i sinqert të zhgënjihesh? Shumë herë. Shumë ka ndodhur. Shumë ka ndodhur, ama si kom thonë, ka shumë rëndësi. Se une jam tolerant, boj tolerime, është ma mirë me toleru. Ai që falë gjithmonë është burë. Mira më janë dhe gjana që nuk falen, mira më e kësi gjana, une minjere marrë se sa është të boj një dredhi. Në fjale marrë bisedoj me ato, a i mundohet ati me të vetën tonë me bojë shka, unë e di se sa ka vlerë. Njerës të mirë kaldohen me veprat mira, e jo veç me fjale. Unë të thash, a i me ti e bon lapë, këna për mas, gjithër kujnë e bon me dorë, kjo thot koka, jo. E mos marrë shumë kollurje se po bomi kalabalëk, natën e mirë, ju përshëndes. Mos ta bojmë shumë kollonë se ka të pritë aty. Unë e di dhe i këtë pritë. Fehmi, të falenderoj shumë për telefonatën, në respekt pa fund e kalë bukur. Edhe njerë për ju thomë, hajde shpërnane me kitë ka njëherë, hajde me shpërnane. Valla shumë pak, Fehmi, shumë pak për shpërndojnë, shumë pak. Gjitha njerëzve që jemi ati. 50 shkajke shikueshmëria këtu vetëm sy, a shpërndarjen 4 vet, 5 vet nuk e bojnë për zotën. Falenderoj shumë. Hajta ka përtej një herë, bo nuk rejt. Ka një, unë e të shohë t'i pushrujnë i shpërndajta. Unë e marrë vesh kërë e shpërndajnë. Po i shafë, unë për zotën unë i shafë gjithë se na... Qëre, kur ja kum nisë që 40 minuta, 59 shpërndarje, ma shumë të... Shumë pak e kanë shpërnda. Avnia, Cena, ti dhe 2 vejt, 3 nuk e kanë shpërnda. Si të që tjetë, i falenderaj. Unë e hinja dhe ka njerë qëra radia kër s'ka program. Unë e bëj shpërndarin se ata, pse, vret ndërgjegja, unë e mengu muzika ti pa kur gjohiq. E mu është të vinë mojo, kur e shpërdaj me mishtë e mi, unë e me shokët e mi me javqoj. Me gjithë se jom i tepër, ndashtë e dikur më shanë edhe ka ndohë. Edhe që ka ndohë. Te na nuk ndodhin këto gjona, unë të falenderoj shumë, respekt pa fund, të roj arktim të mirë dhe gjuhëm hira me tira. Natën e mirë gjithë mirat. Hajde ju për qëllë knejë. Tëng. E kishëm pra dhe Fehmia Hiv nga Presheva, një përshëndetje shkan edhe për vendasin Abedin Berisha Drenica, që tashmë është bashkë me ne, pashtu si Bukra, Yzer Makulli, Hamdia Qelic e shumë të tjerë. E kam telefonatën e dytë për sante. Alo, përshëndetje, mi mra ma mirë se na irë dhe Vilsan. Përshëndetje, Lulli, për ju dhe mbëgjus të respektuam. Vilsan, si ja je ludhë, me qenë se posha dhe komentin që janë të gjindesh në vend punës. Jam punë, në rapat shtu të përmu dhe një orë dhe shkrat, i ka fësisht.
Po më shtyti pak tema që më ka duar nëse më vërtet ku ka temë interesante edhe që e preokupon shoqërinë tonë edhe këtë në dhimbje. Po Vilsan, nëse ki mundësi mi rregullu pak se nuk po dëgjohesh shumë mirë. a moj më thirr mas 2 minuta bre, Lule. Pa tjetër. Hajde herë. Pra do të presim mos me telefonani vetëm për pak minuta derisa të marr prap Vilsonin, unë do shkoj t'i përshëndes dëgjuesit, pra e përshëndesim edhe Elin që tashmë bashkë me ne, përshëndetje Elfete e dashur mirë se na erdhe. Presim edhe pak minuta dhe do të marrëm Vilsonin me qenë se është në vendin e punës, t'i dham përparësi, kështu që e presim derisa të rregullon. Bre, po më telefonujnë Vilson, po e marrë telefonatën, shpresoj se do të na telefonosh mas telefonusit. Alo, përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se na erdhe Yzer. Përshëndetje edhe për juve, zonja Lule, përshëndes juve, ata telefonues, mesazhkrues që janë shoqëri me juve. Jeni të përshëndetur nga unë, po që çfarë fati komune, kur dështon Vilsoni, unë e hita, tani na bashkëm bashkë. Për zotën po që tu telefonu edhe Vilsoni është, por do ta marrë se është në vendin e punës, pas pak me ne sa të përfundojmë. Yzer, a ke dëgju temën për sonte? Jo, me thonë se po ta mosafir, e më shkujti Vilsoni, tha hen krena për Radio Zëri Lirë, tha hen krena e me zesi. Tema është kjo, është gabim të treguhesh gjithmonë i drejt apo i sinqert? Po e qërë, kur thojnë e keni një fjallë popullore që thojnë besnik bënë besë mos në gjenë. E më bojna e sinqert gjithë, tash kur thojnë neve, tha qysh po të balë. E na më boj sinqerte, hajtë së gole lëshe, rrugë këtina lëshe, thina, dhe më baki isën vetën, e të më tënë, përshëndetje Vilson Prenaj. Atëherë vazhdo. Mirë se në jere Vilson. Pyetja që kem, do të më bo njëre sot munët, po dhe me posë në një kufje deri ku. Se jam për me respektu, jam për me shuhe, kur thojmë pe, me lëshuhe rrugë këto, po e dhe me posë një kufje deri dikun. Atë ka ndodhe ty të zhgënjehesh, apo të kalojsh në atë pikë që me të vërtet e një vetën keq, duke thonë që pse kam qenë i drejt me njerëz apo i sinqert. Edhe si ka qenë reagimi ytë nëse je zhgënjy nga njerëz të tillë për shembull. Unë thash po flas për vetë vetëm, ma mirë më zhgënju në pe dikona se dikush pe meje. Se më zhgënju dikush pe meje, unë e për një vetën fajtor, unë në ashtaj ku minë hakatina, mos më hinë gjëna, mos më bo diçka. E në është, a letë, zhgënje taj, dhe mund unë zhgënje në ata, edhe dhe mund e dhe vetës, qërë na, për fatë kësë ne kemi një falthonje, filion ishte zotë, e kishtë ratu, filionet, ja kilshu mjekër, o e nuk është për landë. Aja është likësi, aja është zëpsi. Keni dëgjua thonjën e dhe gjithë pacullet, a herën e parë ku shumë të ratën, tha budaloj tha e mënë. Po dytën herë, ja thët budaloj është taj, po ku shumë të ratën, mu përzyti budaloj tha që mënë. Edhe na, po neve tonë ka dyjes, po mund më në të ratu, po tonë ka herë ka tu një ma, po bëhet bëllë. E vërtet se ti je shqiptare dhe mos zhgënjehesh nga drejtësia që ndoshta je i drejtë dhe i sinqert për zotin është e pamunshme, po sido që tjetë më shtyni kjo temë se në ditët e sodit i drejti dhe i sinqerti çdo herë është akuzohet edhe i bëhen pa drejtësi, ata që rrajnë dallavere, shojnë fyn, ata po janë më të mirë. Dhe pikërisht edhe për këtë arsye dhe e mora. Neve nashta për afat shkurt, duke në ta qenë matë mirë. Vesh një ka kohë që
ai që ka mashtruhe, ka tradhtue, nuk i ka shku kundë mi ujë dikon. A që më nashtë ka mashtruhe ty e mua po tjetrin, po dikun e ka pagu ato. Se nuk mund me konë gjithë qëre, të ta thashëm fillim që unë mos të tradhtoj dikon, mos të mashtruhe dikon, anë në mashtruhe mua, së gojle, po le mësuam se na, kjo është për keqardhje, sa më këtë neve, ju kujtohet një kohë, mas pare për nisëm për të familjarët e tërë, kur të më nisë për tërë, sa ore e mi shkuaj, kur ne këshëm pas mirë të në gjepë, sa ore e mi shkuaj, kemi quë, kemi dhonë, kemi kontë mirë, në kam prit pit e pullë. Sët, jo. Sët pse edhe na i kena nalë ato donacionet e kena nalë parët, edhe ata i ka nalë, edhe të mund kjo e barabartë, të këtë dizgjuat qërëm, sa pata tha pullja qërona, pata me që jarona. Po se në pullja të sësën qëronat, s'ko me që s'ko jarona. Atë ka ndodhë të thuash vetë vetës dhe njëherë stop, se mo nuk do t'jam i drejt dhe i sinqert. Po, ka ndodhë, kjo. Po ka ndodhë, se për shemë se kërë kur thua ti, edhe kemi dhone, mjaftë, se qëre ke një fjallë popullohet që dhe lëkura e leprit e ka rëzu deven. E deva bon ranë, bon pesh. Po dikun në salkura e leprit e rëzani, edhe neve. Kemi dhone, kemi kontribuar, kemi quar, kemi shkuar këto, nashta sot, kur thunë për 10 era, nashta kur thunë, thëmë, jo, s'ta po bëllë, së bëllë, zume një ma. Se na, për shemë shpeshe, mopë, pa na kur thunë, konë këtu një, jonës drenicës, për ta shpja për me, një emnin, a i tha, lëke tha porën e për shëshni, për me bletë tokë. E që të thërë një, qka po me tha vjetë për vjetë, tha tokë, o thanë me, sa me gjenik dhe në Shqipni, tha s'nare kur. E vërtejt është. Gjenik tha s'nare kur. Ju për zotën. Na, qërë neve, na shqiptorë, që dhe mos fjalla, besa, na ka pru dhe këtë këtërë. Kur i ke thonë dikuna, ja ke thonë fjallën, ja ke thonë besen, ka thonë gjithë shka, ka shti në shpeje, ta ka thonë qikene, ta ka marë qikene, këtu, krejtë, se konë besnik. Ta fjallën jam, e për vetë filonit, qka ka Vilsoni? Vilsoni o borë mirë, shpije mirë, jenë besnik. Mon, me nere, tu ka rritë aja, titullit tu ka rritë, është besnik, ta ma fjallën, nuk që të mpritë, nuk të ratën. Se për politikë s'kem që flasëm, ma. Politika o bo shërbet, kej. Këtu jemi na. Neve, drejtë më të onë, që ta është dhe po më duke që ke fjolla besë, veç që letër o betë. Se për pora i ke thonë besën e kije, që dalin fjollet, dalë ta kry, këtë, së nuk po besojnë. Kuj me ona që të më përëndim, kuj në shkuti me bu kontrate, diska, ka unë përbujmi kontrate me shkrim. Qysh mes më besën, a? Qyre, po të besoj, po të bujmi me shkrim. Dhe mona përshë që fjollë më besë nuk ka. Që ato është e fitë, zere vrajtën në luft, a zi që ka bon. Nuk e di për zotën, nuk e di. Vilsan, a je kësajt Vilsan? Po isha duke ju ndëgjuar, dhe herë ju përshëndes Lullet ty dhe Hizerin, gjithë ndëgjuar të respektuam në gjumit tuaj. O, faleminderit. Do jem shumë i shkurt, se jem nalë edhe në parking, nuk kum kohë shumë, jem në ratë punës. Tema ma përsërit edhe i herëveç, se ta kom pak ma në kompleks për. Pa tjetër, a është gabim të treguhesh gjithmonë i drejt, apo i sinqert? Ta është ndëgja Lule, nuk o gabim, po është burni edhe krenari, treguhesh çdo herë i ndeshëm edhe i sinqert. Se pandëshmeria nuk shkon gjatë. Rana i ka kom të shkurta Lule. Me një herzbollosh. Ne jemi shqiptar, jemi kosovar, me magar, mujmë të njoni tjeti më shkulle me makina, qaq Kosova që është e madhe. Po që më habit mu për disa njerës pa ftyrë, pa dignitet, pa bisht korizor, para me ndo Lule, ja shon edhe nonë njerit, pa shkun shpet veç shkon, po i të njëti njeri shkon. E shka pritet për këtu në njerë dhe Lule? Wow. Pa ja shon edhe nonën, po s'len të gjonë pa full, pa shkun shpet vet, po të njëti njeri shkon e rrinë e hanë edhe pen.
Këta jemi ne. Këta jemi ne. Qa ta mërmanja Vilsan, për çfarë arsye ndodh kjo? Sepse janë bitë halabakau, kom thonë edhe një herë. Janë bitë halabakau. Me ndonë t'i bre lule që vjen përëndim edhe ngritesh. Nuk ngritesh me pare, duhesh më ngrit nga familja, nga rrethin, nga shoqëria. Po unë të ofendoj që tash një ndëgjus që tu. Unë i kom frikë vorit babës tim ka t'i bi për skaj apo ta genjejt ndikan, po ka t'i bi aty të vorit të rikë thët ku zotit ma rohë, bërbir qëfar borgjit pata që ma shtrovë dhe më genjeve. Edhe ma malkon edhe rrugën. Ma malkon edhe gjini nona që ma ka dhonë. Po këta jenë njerëzi ma të paftyrë, njerëz ma të poshtër, në ruzlin të kësor nuk ka si këta njerëz. Që ma shpine s'lojnë gjon pa të thonë, e para pa shpine vinë të lakmohen, e të përqafohen, e ta mërmenje s'kak si burash, apo s'kak si njerëz, apo gra. Ne jemi ta, lule. Se s'do të zgjati shumë, se nuk po ta nevojas, do shta s'po ta drejtëve, më thirë që mboj tepër, po duke i pa njerëzit, duke i njoft njerëzit, para me ndobre lule, nuk i vjet turp, hin me djumë që tu hin, gjënë që tu, po në përgjësi, o s'len gjonë pa të rajt, edhe i do këtë kjo punë, su kënë më konë të hongën një co buk, apo ku ta di një gotë ujë të pi. E din edhe ajë shumë mirë se s'është kërkushi, pa shkërkushi nuk është, edhe paracitet dikushi, ja. Dhe s'ka thet e rrejt e amashtrove se diti. Po, dhe krenohet Hyzra Makolli, që unë e kom rrejt Hyzra Makolli. Po mu du të më marrë turp. Hyzra Makolli du të më marrë turp. E vërtet, po qëre, Vilsan duhet ta thëmë një thënje, tina mjekut Ferit Daganit, partinë e drejtësisë, e kish pa pyet dikush, a pse ka spak se keni antarësi, se si ka spak ka jem njës drejt. Këqyre të vesh një, këqyre ku shkojnë në partit, ato që i rejnë e demagogji për çdo ditë se ta kanë mas shumë ti. Nizder, mu më du të mu largu se më du të mu nisë që më nalë me në keq, edhe mund të apër në dënim, jure një rruga mbarë, gjithat një fëndetit një, fëndetit ule. Vilsan, shumë falenderit, shumë respekt. Kalo bukur e pun pa lodhje. I kom policinë për mra, pa më du të mu nisë. Okej, pa problem. A dhe që të folë të lullja. E ka rrugë e Blici për zotën, o konë që është në telefonat edhe ka ma shpet, dhe ka këshyrë Blicin edhe ka rrugë, kur ka lullje më rrugë e Blici. Qa me bëndodhen? Ezer, qëfar dhe të në thuash, Ezer? Qëre drejtë më të thonë, na i falem këso, po shohëm sot, qëre na shamë jena thua këto festat e fund vitit. Kem ditën e flamurit, kem kërshëndela, ta është vitjerie, këto drejtë më të thonë, ftoft, pa shku në ashta në vedlidhje s'kem, do të me shkuaj, kemi halo dikush prinë, unë e kom nonën, halo shkojme, veç nuk jemi ata të sinqert. Apo shamull qëre tash në telefonat, apo në Facebook, tu e mishë shpirë, të kënë sa mirë, për që kanë me veti, t'ja ru ditë lindën, t'y që lulle, të urte, kur shkonë në Kosovë, zgjenas me të pas, a që elderën, asu këshe. Kjo është e. Na e bojme gjithë këtë rrugë, por me shku me i po familjarët e tërë, me po familjes tërë. Se mua, mos më folë, a i presheves, apo a i lopit, a i grenisës, a i pejes, fushë sërë, nuk u vjen shëdia, nuk shëdit, na. Po mos më folë, jemi, mos më përshëndit, jemi. Këtu jemi ne. Na mësohemi se jeta shumë e shkurt, e dojmë një një tjetërën, të respektojmë një tjetërën, e fillon me ato të laveret, se jeta është shumë e shkurt, edhe dëmon kur gjësë